Së pari, dëshoj të përshëndes shumë përzemërsisht ju dhe të gjithë antarët, simpatizantët e Partisë Demokratike në Tiranë. Këtë takim, siç e vetë kuptoni, është thirrë me moton beteja vazhdon. Ne, ose përpjekja jonë, nuk ka të sosu. Është një përpjekje e cila ndalet, është një betejë e cila ndalet vetëm në fitoren e Partisë Demokratike. Rrugë kjo që kërkon përkushtim, kërkon guxim, kërkon adhetari, ti pare këto që ju, mështetësve tuaj dhe qytetarëve që na mështesin, nuk u ngojnë, përkundrazi, janë shumë të vendosur dhe të bindur. Në Tiranë me datën 6 mblidhen udhëheqësit politik të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. U them të gjithë këtyre papagajve të qeverisë se në Tiranë me datën 6 nuk mblidhen 30 diktatorë, por mblidhen udhëheqës të vendeve të lira të zgjedhura me votën e lirë, pa patronazhist, pa narko-euro, pa banda dhe blerje votës si Edi Rama, pra jam i bindur se ata kanë mirëkuptim të plot për një popull që proteston për të njëjtat vlera të cilat i kanë bërë vendet e tyre të begata, i kanë bërë qytetarët e tyre të lirë, i kanë bërë vendet e tyre demokraci të stabilizuara. Në këtë kontekst, le të bien sa të donë sirenave të frikës dhe të merit që i ka kap qeveritarët sot, por ajo protest do rezonoj fuqishëm në Europë dhe në botë si zëri i qytetarëve që kërkon vlerat universale, vlerat demokratike të jenë ato që duhet të sundojnë përsëri në Shqipëri. Shqiptarët dyherë në historinë e tyre kanë qenë popull i gomoneve. Ata ishin popull i gomoneve në momentin kur dolen nga diktatura si qenjet e treta më të varfra të planetit. Dhe pavarësisht se fituan lirinë politike, ata ishin në thundrën e të mërshme të tiranisë mjerimit në cilën trashëguan. Sot, përsëri ata pas 30 vitesh, janë popull i gomoneve. Janë popull i gomoneve, jo se janë, ta kemi shumë të qartë, jo se janë si në vitin 91. Jo, janë vite dritë e largë, vitin 91. Po prapë, popull gomonesh, sepse ka një regjim të pashemull në Europë. Ka një regjim i cili u krijon aty, u vret aty në shpresën, u jep pasigurin më të madhe. Ka një kryeministër që riprodhon çdo ditë
modelet të etërve të ti. Në Burg i kishte bërtitur dy ditë më parë Mitha Thazbiut, për fakt në një demokrata, që është e vërteta, i vjetër, për fakt se i që thëmë, pse vjen këtu ti kur s'ka përmbytje dhe nuk shkon Shkodër o kryeministër? Ti ke arë, tu s'kemi përmbytje në Sukthë. Dhe kjo humbet kontrolën edhe u thot gardisëve në Burg. Është një shembull, doan që po ta marrësh nga më mikroskopik të qëndrimeve të tij. Ndaj edhe ne duhet t'i japim një rëndësi të jashtëzakonshme kësaj proteste. Kjo ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Zëri i popullit opozitar duhet të jetë paralel me zërin e përgjegjësit kryesor personal të dramës shqiptare që zhvillohet në detrat dhe në vendet tjera në këtë periudhë. Edi Rama de facto ka shkatrua dhe shkatron këtu vlerat europiane. Edi Rama është absolutisht përgjegjës penalisht për veprat të cilat shkojnë dhjetra vjeçarë meritojnë dënime. Ndaj dhe, a mund ta lëj opozita shqiptare pa paraqitur atë ditë të gjithë me vërtetësi të gjithë problematikën e Shqipërisë dhe shqiptarëve, kur nuk mund ta lej. Unë kam bindje se protesta jo do të mirëpritet në mbar opinionin publik europian dhe botëror. Dhe nga lidert e këtyre demokracive, të cilët për arsye të tyre janë të mirë se ardhur në Shqipëri, nuk ka asnjë diskutim. Ne e kemi shprehur dhe kemi përshtetur vendimin e tyre për të ardhur. Por nga ana tjetër, kjo përshtetje jona nuk ka asnjë lidhje me mikpritësin e tyre Edi Rama. Kjo përshtetje jona për një ndërim që u bëjnë qytetarëve shqiptar me praninë e tyre dhe për mundësinë që i krijohet opozitës shqiptare për të paraqitur para tyre dhe mbar botës problematikat e mëdha që ka sot Shqipëria. Vota e lirë e kanë marrë patronazhistët. Asnjë nga këta lidhje nuk është zgjedhur me patronazhist. Asnjë prej tyre, ndonjëherë, asnjë prej tyre ndonjëherë në jetën e tij nuk ju ka bërë thirrje policëve dilni mlidhni vota. Asnjë prej tyre nuk ka ndërtuar në shtetin e tij narkoshtetin si Edi Rama. Dhe këto janë të vërteta. Si kemi shpikur ne, këto janë analistë botëror që i konstatojnë. Asnjë prej tyre nuk ka shkelmuar interesat kombëtare të vendit të tij siç shkelmon Edi Rama. Pra, asnjë prej tyre nuk ka vrarë shpresën e qytetarëve të tij të shndrojë ata në popull gomonësh, të tejkalojnë Sirinë dhe Afganistanin, si jemi ne sot, të eksportojnë krim dhe më shumë se çdo gjë krim dhe drogë. Pra protesta jonë është një
mesazh i fuqishëm i shqiptarëve që ne nuk pajtohemi me këto. Ne qëndrojmë për vlerat europiane. Ne qëndrojmë për një Shqipëri të standardeve demokratike, të votës së lirë, të dignitetit qytetarëve, lirive qytetarëve. Ai që përfaqëson, ai që është sot kryeministër, ai është i fatkeqësi kombëtare. Ndaj dhe ne do të jemi në shesh. Do të jemi në shesh kësaj radhe më të mobilizuar se kur. Sepse ditë puna është, sepse ora 12 është, por kur të thret koha, nuk ka asnjë apel. Kohës i përgjigjesh gjithnjë pa apel. Është forcë madhore. Nuk i kemi caktuar ne, këto data janë caktuar nga tjerë, ne dalim në kohë aty. Ndaj dhe duhet të bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës, të gjithë biznesmenëve të Tiranës, të martën në 12 të gjithë në bulevard. U bëj thirrje biznesmenëve, në rast se nuk vini vetë, mos pengoni punojësit tuaj. Se kjo është një betejë ndër më të rëndësishmet. E themi këtu, kjo do jetë një protest paqësore. Ne i dim detyrimet që kemi për sigurin, për mikpritjen, dhe këto nuk i konfondojmë me asnjëlloj rrethane, por zëri ynë do jetë i pranishëm aty. Zëri ynë do të jetë, sepse ne, ky është i vetmi vend në Europë që kërkon të zhduk fizikisht opozitën. Do të them kju, edhe ja u them gjithë shqiptarve, Ramiz Alia ishte diktator pa asnjë diskutim. Të gjitha ata që e mendonin atë liberal, gabonin, se ajnë pami ashtu dukej, por në fakt, ai zvarriste të rinë kufi. Në vitin 90, se ekzekutoshën, thoshte po shkeli rregullorin e kufirit, midis tjerash, përveç faktit që kishte drejtuar propagandën më koprolalike, më terroriste, për 20 vjet në 25 vjet në Europë. Por ama, në fund, a i pranoj pluralizmin dhe nuk bëri këto përpjekje që bënë sot Edi Rama për të shtrua partinë demokratike, një parti 2%, de facto për ta zhduk në përmjet militantëve gjelat të pluralizmit në gjukata. Nuk e bënte këte. Jo. Se bënë. Nuk e bërë këte. Nuk e tentoj, bides të bëjë. Kurse ky përpiqet bëj gjithë shka që ne të mos jemi. Ne do jemi. Pra naj do jemi me datën 4, me datën 6 në sheshin në bulevard. Dhe do të themi, qytetarëve dhe antarëve, ky kërkon të na zhdukne, por ne këtë sfidë nuk e pranojmë, këtë nuk ja pranojmë kurrë atij. Ai do përballet me të gjithë pasojat e këtyre veprimeve. Natyrisht, them edhe një herë, data 6 është protest paqësore. Kjo nuk ka nuk lëkundemi nga ky parim. Betejë vazhdon. Data 6 është një ditë beteje. Tjera do vazhdojnë. Ne do japim këtij të gjitha mësimet që ky duhet të marrë dhe meriton. Ky kalon nga superskandalin superskandal, nga supervjedhja në supervjedhje.
që nuk një kufi, nuk një normë, nuk një parim. Shikoni ju, çfarë zhvillohet? A e shihni betejën që zhvillohet për skapin dhe spakun? Çfarë vendi jemi ne? Më thonë më, çfarë vendi jemi ne? Ne vetëm vendi lirë nuk jemi. Po ne jemi demokrat, ne jemi njerëz me ideale. Ne do i kthejmë lirin shqiptarëve, do i kthejmë dignitetin shqiptarëve. Ata që mendojnë se mund të azgjësojnë ne, ata duhet përballen me gjithë pasojat e kësaj betejë. Ja u them që këtu. Kjo është një protest paqësore, po betejë vazhdo me protestat tjera. Nuk e. Ky parlamentin e ka bërë një turp një histori. Nuk ka ekzistuar kur, ju them unë, kam 30 vjetë, edhe ju e dini për kushtimin që kam patur gjithë një për parlamentin. Por nuk ka ekzistuar kur një parlament i turpshëm, si ky. Një kryetar parlamenti që funksionon si me qenë punojse në guzhinë e Edi Ramës. Çfarë i thotaj? Po. Harron rregulloren, harron kushtetutën, harron çdo gjë. Dhe pret, po ne nuk bojkotojmë parlamentin. Jo, ne do i bëjmë betejën edhe në parlament. Dhe ja nisëm. Pastaj do thrasim edhe popullin. Shqipëria meriton parlamentarizëm. Shqipëria duhet detyrimisht të ketë parlamentarizëm. Kurse ai nuk lejon. Ai gjen mekanizma të ndaj deputetët në 10 minuta, deputetit të 2 minuta. Shkelmon kushtet, pse shkelmon? Se ka vuj njëri aty që funksionon si automati i ti, që s'ka ndodhë kur. Gjithë një ka patur mazhoranca, gjithë një ka patur kryetarët e parlamentit kanë përfaqësuar mazhorancë, po si kanë ju vetë të shkojnë në këtë shkallë? Jo, asnjë. Kjo e ka bërë parlament, dhe ne s'do të merrim me te, do merrim me Edi Ramën. Është gabim të merrim me te. Është Edi Rama që e bën parlamentit të tillë, ju them unë ju. Ajo është një piç për, e keshë përdorur në detyrë, që s'njef ligjë, regullë, moral, kushtetutë, asgjë. Pra, situata është që ne nafton, që ne duhet bëjmë gjithçka për një sukses të jashtëzakonshëm me datën 6. Duhet jemi në shesh. Motivet i kemi më të forta se asnjëherë tjetër. Të mos harrojmë. Dyherë u bëm populli gomoneve. U bëm atëherë kur na pas 45 vitesh diktatur dolem kocë kelkur nga diktatura. Dhe tani pas 30 vitesh liri mund t'i vesh çdo emër këti, na këthen përsëri në popull gomonesh. Kërkon të plaçkis çdo gjë. A mund t'i imaginoni, i them çdo shqiptarit me noj pak, të mbullësyt, si mund t'jemi ne pa porte? Si mund t'jemi ne pa porte, mërë zotëri? Saranda është dhanë, Vlora është dhanë, Durrësi u dha, po ipet. Një vend me 400 kilometra det, pa port, po s'ka qenë kur Shqipëria. Po Durrësi ka qenë port i rrugës e Gnatja, për zotëri. I rrugës kryesore të Prandorisë. Egnatia lidhë të Durrësin me Konstantinopojnë. Dhe kjo dhe afshi, të ashtoj në port të palateve të ti, port të jahteve të ti. Të kryoj një Dubaj për të pasurit, duke gjobitur në mënyrë të të mërsh për shdo shqiptarë, se porti tjetër për të nërtu o posë nërtu o kur, kërkon të pak të 2 miliardë. Porti Durrësit ka sot kapacitet
për 8 milion ton dhe i ka këtë kapacitet sepse taksat, parat e shqiptarve, taks paguesve, janë investue për të zjerue, për të sistemue, për të shtrirë. Të gjitha këto e kanë bërë atë një port që përballon, që mund përpunoj 8 milion ton për Shqipërinë dhe Kosovën. Ka arrit në 4.8 milion. E ky do të afshi të ndërtoj pallatet e ti dhe natyrisht gjitur me pallatet gjirin e jateve tjetë velisti tjetër Çuçit e Sërçuçit me ratë Arabit Alabarit e Marit me ratë sepse këtu jem këtu shqiptar e ka thënë më, fjalë më të menqur se tha i gazetari britanik që do jenë lodra. Shqiptar do jenë thjesht lodra të një elite trafikantësh dhe të inkriminuar. Ka filluar poshet apartamente, pa kalu marveshja. Jo, nuk do lejojmë. Ne nuk mund t'i lejojmë këto. Këtu drejtësi nuk ka. Drejtësia fa reformë George Sorosit, është e tëra degë ekzekutivi. Atëherë, do të thrasë populli, do të thrasë sovrani, dhe ne do të afrymzojmë, do të frymzojmë dhe të udhëheqim qytetarët. Pra, nuk ka asnjë lidhje për kundrazi në thelb kjo protest është absolutisht në një farë mënyre e ngjashme, më ngjashme se me çdo gjë tjetër me protestat e dhjetorit studentëve. Një thirrje shpirtërore për të patur këtë vend një vend të vërtet europian. Kjo është në fakt, në thelb, shpirti i kësaj proteste. Por ne do të ndëgjojmë, sigurisht. Ndaj të ju lutem dhe ju kërkoj që mobilizimi për organizimin e saj tjetë në shkallën më të madhe në përpjeket më të jashtëzakonshme. Kras kësaj, ne kemi evenimentin historik, madhor, primare, të bëjmë gjithë shka. Për një proces sa më të ndershëm, sa më të drejt, sa më transparent. Shqipëria është shkputur nga vlerat, është ndruar në një ishull ku vota është përzënë nga shoqëria, nga qeveria, është përzën nga partia socialiste. Po ne tregojmë me këto primare për kushtimin tonë më maksimal ndaj votës. Se absolutisht nuk zhvillohemi kur pa votë në lirë. Dhe kushti të gjitha kushteve që ky vend të zhvillohet është qytetarët votojnë të lirë. E humbëm në këte. Një shkarje të mërshme në 9 vite. E shifni u zonjën Kim ta, se si kalon nga një mbledhje me gjykatësit me këto ato. Unë i rikujtoj vetëm një gjë zonjës. Në qofë se zdo kishtë shkuat të uroje zgjedhjet e 25 prillit në darkë, në shta do ishin gjërat pak më ndryshe. Se gjithçka buron nga vota. Se gjithçka vjen nga vota. Dhe në rast se ne u rrokullisëm në këtë mënyrë, u rrokullisëm se na u rrëmby vota. Jashtë saj nuk ka demokraci, jashtë saj nuk ka shtet ligjor, jashtë saj nuk ka drejtësi, nuk ka drejta njeriu. Ndaj dhe do kishtë qenë shumë mirë,
që të qëndron të lartësin e respektit për votë e lirë, por nuk qëndroj. Nuk qëndroj. Do qëndrojmë ne. Ne do qëndrojmë. Sa do e vështirë që është kjo? Absolutisht ne do qëndrojmë se ne besojmë. Se vetëm me votën e lirë, vetëm me ndryshimin e pushteteve me votë e lirë, ne mund të hecemi, mund të bëhemi një vend i zhvilluar si vendet tjera. Shqipëria mund të bëhet vend i zhvilluar, Shqipëria është vend i bekuar. Ja që ndodhë. Bashkimi Evropian i hoqë 28 milion euro për portin e Durrësit. Kompania Gjermane me kontratë 35 vjeçare, ura sirenave sot. Ku pyet ky? Ky është i çmendur mas pasurimit të ti. Ky shef tani andra Dubajnë e ti. Jeton me Dubajnë e ti. Shef vela palate, hoteli luksoze. Të gjitha këto pra janë përgjegjësitë tona. S'ka shqiptar shpresë tjetër, s'ka alternativë tjetër. Të paktën, lavdi Zotit, ja dolem të jemi opozite vërtet. Se përndryshe, aksionet e turpit në histori të portit Durrësit do na kishin mbuluar me turpin e historisë. Por jemi të lirë. Jeni njerëz të lirë, jemi njerëz të lirë dhe do bëjmë gjithçka që vendi ynë të rikthej vlerat europiane. Do të jemi të gatshëm ti mbrojmë ato. Ndaj dhe kjo protest është mesazhi ynë për vlerat europiane, vlerat që kanë bërë çdo vend europian të lirë dhe çdo vend në botë të lirë, kështu që shpresoj dhe besoj se antarë simpatizantë e Partisë Demokratike do bëjnë gjithçka që ajo ditë të jetë ditë e suksesit të madhë me mesazhin për Europën, për bashkimin Europian. Këtu bën përpjekje për të zhdukur opozitën. Është e vërtet kjo apo s'është e vërtet? Opozita duhet të ekzistojë. Opozita është në të drejtën e një populli për të patur demokraci, për të patur alternativë, për të votuar lirë. Dhe sot jemi në këmbë. Do e vazhdojmë të betejë gjerë në fitore. Ndaj dhe kur themi jemi në betejë, do të thotë jemi të nisur drejt fitores. Unë këto kisha. Kam shumë besim të kju. Duhet të ndjekim asë gjë në botës mund të pengoj protestën tonë. Kjo është jashtë çdo lloj koncepti. Në Tiranë mblidhen burrat e shtetit demokrat, nuk mblidhen diktatorët. Ndaj dhe asnjëri mos mendoj se mund të nxjerr pengesën më të vogël. Ne do jemi të pranishëm në protestën tonë të bëjmë gjithçka për të hapur dyrët tona për miqtan nga gjithë Shqipëria, se me datën 6 mjes mund të bllokoj rrugë. Edi Rama është i gatshëm të bëjë gjithçka për të pengua atë protest, pa jo protest do jetë triumfi i demokratëve dhe jam i bindur që do ketë jehon botërore. 1000 gazetar janë në Tirana ditë. 1000 gazetarë. Është një rast i jashtëzakonshëm për të dëshmuar se vërtet jemi në gomone, po jetë të ka disa të tjerë që ka një thirrje,
ka një opozit që ka një thirrje tjetër. Shumë faleminderit.